Me Ramizalin se shpërballur fare ai, se Ramizi kur e thirr i tha, "Je bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit." Tha, "Ja dosja ku e ke 147 ta dosja," tha. "Dosja 147 flet ke këtu brenda në këtë dosje," i tha, "dhe do vesh atje çat tot Saliu do bësh." Dhe ai çaj tha Saliu ka bërë gjithë jetë. Jo, edhe vajti ju falë edhe dije. Pati u sa mbaroi konventin atje u fal në radh para. Në fakt ai duhet vinte tek Baba Mondi atje që ti falte gjunahet. Por domethën vajti aty se Baba Mondi ja fal atje, vajti Saliu fal. Jo, kështu që Ramizi atë ka patur në tavët. Fatos Nano e ka përballuar ashtu siç duhet e përballoi dhe Fatos Nano një ndër informacionet e para e ka marrë na tjetër kush, edhe nga vetë Ramizalia që kush ishte Ilir Meta, informacionin e dytë tepër të fuqishëm ja kam dhënë unë dhe me prova dhe me fakte kur ishim burgun e Brençës dhe Fatos Nano na burgu i Brençës bëri atë mocionin e famshëm dhe që e quajti Partinë Socialiste në atë kohë Knet, po fakti ishte i Knet, kishte parasysh Ilir Metën, që ishte spion i Sali Berishës brenda Partinë Socialiste dhe njeriu më i ulët që e mbante peng atë parti dhe që vazhdimisht pastaj kur mori poste e të tjera i përdori në shërbim të Sali Berishës. Dhe ky njeri nuk e shpërballur me askënd. Ky njeri gjithmonë ka bërë rolin e spionit, ka bërë rolin e ekzekutorit, i ka ekzekutuar të gjitha çfarë i ka thënë Saliu. Madje ky duam s'duam ta pranojmë, është vrasës, është porositës vrasjesh dhe ka bërë vrasje, ka porositur vrasje. Dy vrasje prej të cilave ja ka argumentuar vetë Sali Berisha. Dhe ja ka argumentuar në parlamentin e Shqipërisë. I ka thënë te mali me gropa, ke vrar dy dhe i ke hedhur te mali me gropa. Dhe spaku me gjithë se e ka parasysh një jetë tillë, e ka këtë fakt, duhet ta thresi Sali Berishën se kudo, në çdo lloj shteti në botë, nëse del një fakt i tillë, nëse unë them diçka, thash diçka për Piro Gjigjon, dhe ti si spak, nuk më thret, që në e more këtë informacion, ku e gjete, ku e mbështet, e tjera me radhë, do të që nuk e shtetë serios, do të që nuk e shtetë i ligjit, do të që e rumpal, do të që i lërën është nëse këshu e shkë vendu, më dhe ledvej, shkret më shkret, ledvej, e tjera, edhe i qytetarët e këti vendi pastaj, thonë, ku jemi, në dorët kujt jemi, qa po bëhet, kur do të pastrojët njerë këtë vendi do bëhet me të vërtet me institucione dhe me ligjë, me qëllim që fëmi i tanë të ngrysen edhe të gdhien qytetarë si gjithë Europa, si gjithë qytetarët e Europës. Pra, ata nuk e thresin për këtë gjë. Atë Sali Berishën ta shpjegoj si ka ndodhur e si e shbërë. Dgjoni këtu, deri aty arrin puna, sa a i tani nga ajo që ka shkar nga binarët, se ka shkar faktikisht nga binarët, edhe nga binarët të shket, do më thënë truri, kur je edhe ndjen vete në ngusht, edhe kur të përmende, do më thënë, krimet e që ke bërë, edhe kur e bdi që je, do më thënë, atje në këto krime, arrin pastaj që të bësh edhe deklarata nga ato që të vetë përgjegjësojnë, do më thënë, i pranon vetë krimet e tua. Dhe një ndër krimet që pranoj, e të gjuat para pak ditësh një emision i Lir Metën, që pranoj një krim nga më të rëndët që ka ndodhur në Shqipëri dhe i pojeton spak, por që urgjentisht duhet ta thresi i Lir Metën, vrasjen e vlezërve Haklaj. Vrasja e vlezërve Haklaj dhe vrasja e Azem Hajdarit, kush e vrau Azem Hajdarin realisht, dhe si umbulua krimi i vrasjes së Azem Hajdarit, duke u fajsuar dy të pafajshëm, Jau Mul Osmani dhe Izet Haxhia, na i zbuloi Ilir Meta pa dashje, ose nga jo që mund t'ket pirë në i goce, se mbar me rakin, tani zi e ka ikur trurin në çdo drejtim, dhe nëzori që ky që nga urdhërusi. Pra, ish Ilir Meta në vitin 1999, në 2000 edhe deri në 2002 ishte kryeministër i vendit, ky bashkë me Sali Berishën, me Gens Pollën,
dhe me Pandeli Majkon, dhe një tjetër që për e tjek nuk dhe ja përbënde emrin, 5 vetë kanë qenë, të hotel Rogner kanë bërë planin. Si do të hidhet kjo vrasje e Azem Bajdarit, do të hidhet vetëm Jau Mulosmanit edhe Izet Agjis, dhe që i lirë me të thotë, e thira thotë prokurorin Agji Giu, dhe i dhashtë thotë ati porosi që ta jeton dhe mirë dhe unë do t'i vinja në dispozicion helikopter, mjetet, gjitha lojt e gjerave, që ta jeton dhe mirë këtë punë, që t'i arrestonte... Ka bërë deklarat publike. Publike, që t'i arrestonte dhe që t'i bënde ata dhe unë thotë bile i kam dhe në shpia Agji Giu të tjera dhe Agji Giu e deformoj procesin. Ekzekutori asaj vrasje ishte me të vërtet Fatmir Aklaj, po në prit e Nxori Sali Berisha, i cili e kërkoj me ngullëm në fjerë Azem Bajdarin, deri sa e pruri në Tiran, edhe deri sa e Nxori atje në prit, duke i thënë zyrë dil atje, edhe doli Azemi, pa e ditur se kush ishin e tjera me radhë, në i kojë që Saliu e dinde, dhe këti gje, do më dhe për të mbuluar kjo, shërbëtori i Saliut i Lir Meta, e gjeti gjithë mekanizmi për të mbuluar në përmjet prokurorit Agji Giu dhe pranoj, i kishtë dhe shpi Agji Giu, i kishtë futu dhe gruar pun, e tjera me radhja bera tera këto privilegje tha, por harroj për qëfar ja beri, sepse tani dosja do shkyrtohet në datën 23 maj në kolegjin penal të gjukatës lartë, po jam i bindur që i kolegi penal i gjukatës lartë nuk do eci në gjurëmët e krimeve të Ilir Metës dhe Cali Berishës, për do i thresi mendjes që ndodhi faktikisht me vrasin e Azem Bajdarit dhe kush urdhroj prasaj që të vritëshin vëlezrit Haklaj. Ja, kjo është takimi asaj dite të famshme, mereni dhe shikojni këtu, ja, kjo është takimi. Kjo është... Ja, ku e keni? Po. Saliun, Gencin, Pandeli Majkon dhe Ilir Metën, në Rogner. Ky ka qenë takimi. Ky ke urdhrat që u dhanë edhe për të vrarë vëllezërit Haklaj dhe që filluan ekzekutimi i tyre me radhë. Edhe cilat forca do bërin ekzekutimet? Prek edhe një avokat sepse iku ajo dhe për ta. E prekim po. Sa herë don juve. Ja. Vetëm për ta pasur regjia. Kjo është. Kjo është fotoa e takimit, thonë ju. Dhe jo vetëm kaq, kur them që është vrasës, nuk dua t'i banalizoj gjërat. Jam tepër i kujdesshëm. Edhe dikush thot që po guximi i madh. Po s'është problemi për guximin i madh. Po bëhet fjalë se e kemi patur president vendit. Bëhet fjalë se e kemi patur kryeministër të vendit. Bëhet fjalë se e kemi patur zëvendës kryeministër. Bëhet fjalë se e kemi patur ministër të jashtëm. Ka poste më të lartë në një shtet se sa këto. Po ky është shteti domethënë, këta janë përfaqësuesit më të lartë të shtetit. Dhe të tëra këto i ka zotruar një emër që quhet Ilir Meta. Por këto poste kaq të larta, ti ke të ndonjë njëri i tillë që konstaton dhe i thon që po të ngacmon gruan Filan Fisteku. Dhe atë Filan Fistekun me mbiemër kafshe, ti vete dhe i bën 3 atentate, urdhëron që ti bën 3 atentate dhe u shpëtoi 3 atentateve tani ka marrë rratin ai. Po njëri i tillë duhet merret me ligj, duhet merret me institucione, duhet merret me gruan e vet. Nëse ka diçka ankesa, s'ka diçka që të ngacmo ka ty dikush e tjera me radhë. Po nuk mund të arrij kryetari i shtetit të urdhëroj vrasje e të bën 3 atentate personit. E kuptonin çfarë duar kemi qenë? E kuptonin edhe çfarë duar ta ashtu quajtur opozite jemi? Jemi vend që duhet të pastrohemi nga krimi dhe kriminalët. Dhe kjo është një bandë kriminale që shqiptarët duhet të distancohen, edhe ata që janë atje tek Partia e Lirisë tani, duhet i kthejnë krahat dhe të mos merren me Erisa Xhixhut, të mos merren me Agjinaston, të mos merren me të tjerët atje, të mos merren me atë Blushin e tjerët me radhë. Janë të korruptuar, të kapur 100% edhe ata caka e të tjerët atje janë njerëz që e dashurojnë me të vërtet Ilir Metën, por nuk e dashurojnë për bukuritë e Ilir Metës, por e dashurojnë për floririn e vjedhur të Ilir Metës dhe që e ka shpërndar një pjesë të tyre e të këti korupcionit jashtëzakonshëm me këta. Dy sektor nga më të rëndësishëm të jetës vendit tonë, energjetika një, ku futet dhe nafta, dhe telefonia dy, janë dy hambaret e jashtëzakonshme ku Ilir Meta na ka bërë gjemën ne si Shqipëri dhe shqiptarët dhe urgjentisht i konfiskojnë pasuritë të kalojnë popullit se na ka vjedhur, na ka grabitur rënd dhe spaku me këto të merret, të mos merret tani me lodra e të mos merret me luftë brenda llojit vet,
që njëri thot arrestohet e tjetëri thot jo,